kan marrë për shembull Ebu Bekrin Siddiq, që lidhet si njeriu më dorlir, mas Muhammed e sa normal. Thënë subhanallah, Ebu Bekrin Siddiq nuk është maltretuar si Bilali, por është më i mirë se Bilali. Ebu Bekrin Siddiq se ka rrit shejt lëkun, dëshmor me qenë si Omeri, por më i mirë se Omeri. Ebu Bekrin Siddiq se ka përjetu fukara lëkun e Ebu Dherrit, por është më i mirë se Ebu Dherri. Ebu Bekrin Siddiq s'ka qenë luftar si Khalidi, por më i mirë se Khalidi. Ebu Bekrin Siddiq se ka përjetu vërbësin si Abdullah ibn Ummi Mektumi, por është më i mirë se ai. Kanë thënë Ebu Bekrin Siddiq është mësim i madh për imetin Muhammed Ali s.a.w. Për zemrën e ti, imanin e ti, dorlirësin ti dhe sinceritetin e ti. E të gjitha këto për shëtë sa? Po. Kujtohet rasti, për jam e nësëm në sabah herët, ha? Për thot, a ka kush sot për jush që është që u agjerushëm? As kush s'po thot. Omeri tha, asë se ku mbo njetë, ja, so. E Bubekri tha unë. Po vitë të kjo, tha, a ka kush për jush që sot ka dhënë sadak? Omeri tha, asë më ka shku mendja. E Bubekri tha, djallën hu, a i që e ka zemën e madhe. Dhe o qëmërin, i lidhët shumë me Zotin. A ti Allahi, ju jesit. Fëmma men ata, vëtëka, vësaddëka, bilusna, fëse në jesiru hu li ljusra. Jaban, letësim Allah. Ebu Bekri, Allah, ta unë i arso, qështë në qatë sabah, fa e posh një unë të dira gjami, se posh djalin tem, Abdurrahmanin tak, ja mora, kishë pasu shqim, ja dhashtë ati. Allahu Akbar.